Jeni një ndër kanalet më të veçanta që ju shiqoj çdo herë. Po nuk pa him për komplimente, po tash se me livdu para syve pak a shumë është keq njerin, si po, thotë. Po, unë s'pa të livdoj ty, po kanalin e ju në përgjithësi, emisionet, muzikat e të gjitha në përgjithësi. E vlerësoj shumë, shumë faleminderit që jeni gjithmonë. Sa i përket temës t'ju, vetëm kush nuk ka sy me pa, se Albini as nuk pa do me shku në zgjedhje, as nuk pa do me çu venin përpara, as kur s'e ka çu. Po? Unë për shembull kam vlla temin të vranë në luftë, kanë shumë që e ndek, nuk e di si i kemi harru ato gjona kaq shpejt. Dalin i shajnë për shembull nashta pa duket ty si pa dal të prej teme, po nuk pa dal prej teme, bash po. Ato pa du me ardh te teme. O veç dy tri fjalë pi tham se s'pa të vanaj, jo. Se nashta ka. Është edhe po. një. E on puna pa ham, mas pari pa nisna për shembull sikur ai zotniu Shkëlzen Gashi, ka plot si Shkëlzena. Unë e dëgjova edhe atë Surrojn në studio, e dëgjova tjetrin Gashi, a si quhet ai, një jo Gashi, më fal, një tjetër. Po e harroj emrin edhe ai bile kur e kishin kontrollu këtë Shkëlzen Gashin policia e kishin gjetë fotografinë e tina ato në shpinë e tij dhe janë pak kam drejt me thonë emocione se kanë vdek shumë njerëz, unë kum pas familjar dhe unë puna me ardhë shteti jonë te këtu me sha ushtrinë e Kosovës me bon kësi gjona dhe një njeri tash ka ardhë që familjen e vet ma pari s'e ka n'Kosovë hiq edhe tallet me krejt Kosovën se pa do me marrë gjitha pozicionet, si quhet me njerëz, sikur shtetet komuniste që janë, duhet me marrë gjithçka prej tij. Unë e di se shaj njerëzit, nashta është mendimi imi personal, unë që shë. Unë e të betohem shka dushne, asnjë parti nuk jam, as kur s'kum votu. E kam nënshtetësinë gjermane, as këtu kur nuk kam votu, beson Zot. Pse? Pse? Secili këqyr veç për veti dhe nuk më pëlqejnë ato gjëra, pa të kallzoj drejt. Sa janë pa i marrë votat secili nga në, keme bo këto, keme shku kështu, keme bo këto, secili masanej nuk e njeh, sikur ai del për shembull kanalet, a folet një kryeministër, programet e Kosovës janë Serbisë, për shembull Klan Serbia, si qunë.